Shqipëria gaboi në 1978. Prishjen me Kinën. Prishja me Kinën, si që shikoni ju, ekonomia filloi rënjen dhe shteti kishe filluar luftën e brendshme me Mete Kadyrifare dhe pasaj aftësia drejtuese e zhvillimit vende A dhe mbështetja jashtë ekonomike zero dhe drejt fundit shkoi drejt vdekjes ai sistem. Zoti Limaj, ju siç e thatë, Shqipëria ka qenë dhe ka bashkëpunuar me Jugosllavinë, Bashkimin Sovjetik dhe me Kinën. Me Jugosllavinë ju e shpjegohet shumë mirë dhe me Bashkimin Sovjetik që pas ka pasur plan edhe për të na sulmuar. Po momenti kur prish me Kinën, çfarë ndodhi? A ishte ky momenti më i dobët që ka ndodhur në ato 46 vjet? Fatkeqësisht marrëdhëniet me Kinën nuk thyen thjesht marrëdhënie ideologjike dhe solli pasojat e mëdha pasaj që voj Shqipëria. Ishte problemi ideologjik i botës tretë dhe qëllimit e fatë, cilën unë e vlerësoj një vendim të nxituar të udhëheqjes shqiptare. Pse i mban çikatë të nxituar? Të nxituar dhe jo shumë të studiuar për perspektivat e zhvillimit të Shqipërisë. Po pse e bërin veri? Vetëmia mas 1978-s Shqipërinë, siç u thash, e shkoi drejt rënimit. Dhe solli ato pasojat të mëdha që u përdor, po e theksoj prap, nga shërbimet e huaja të zbulimit për të bërë atë dramë të viteve 90 dhe pasaj që u vërtetua me 97 dhe 98. Nuk dua të zë fare Kissingeri, diplomati më i madh i botës sot, shprehjen më të madhe. Henry Kissinger. Amerika nuk ka aleat përjetshëm, ka interesa të përjetshme. Po të shikosh edhe marrëdhëniet e aleatit ton historik strategjik me Amerikën, Amerika për interesat e saj në momentet e caktuara kanë zgjidhur problemet të mëdha në Shqipëri për pasojat që ka patur. Ndryshimi i sistemit politik në Shqipëri do të kërkoj ndjes. Jo këtu, do vim pak më vonë, po ju thatë një gjë shumë interesante, që me Kinën ekonomia dhe sistemi i regjimit po binte. Ju keni shkruar në libër se gjatë luftës së ftohtë Shqipëria kishte kërcënim edhe pse këta ishin aleat mëdhenj, Greqinë, Italinë, SHBA-n dhe Jugosllavinë. Përse? Çfarë synonin këta? Derisa ne vazhdonim marrëdhënien me Jugosllavinë dhe Bashkimin Sovjetik, shteti shqiptar, Këshilli i Mbrojtjes, kishte përcaktuar shtete objekt zbulimi që bënin kërcënim për Shqipërinë, Greqinë, Italinë, NATO-n. Këto tre ka qenë deri në vitin 48. Çfarë synon te Greqia? Do shpjegojte. Me prishjen e marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik, me Jugosllavinë, Këshilli i Mbrojtjes shtoi edhe Jugosllavinë, u bën shteti 4 zbulimi. Me prishjen e Bashkimit Sovjetik u bën 5 shtete objekt zbulimi. Pra, shteti shqiptar në shkollën e zbulimit të lartë përgatiste kuadrët e saj në 5 gjuhë për 5 shtetet të ndara: Greqi, Jugosllavi, Itali, NATO, Bashkimi Sovjetik. Bëshin gjuhë intensive dhe bëj përgatitje profesionale e veprimtarisë zbuluese. Ju çfarë gjuhë mësonit? E fillova me italisht. Në shkollë bashkuar? Po. Pastaj e bëra një kurs një veçar të zbulimit elektronik për anglisht dhe në vitin 1973, më thret drejtori i zbulimit në ndoshjeti me një tjetër, më thot, me urdhë Mandelianës, do shkoni për studime në Universitetin e Tiranës, histori e gjeografi, turqisht. Herë e parë që hape dega turqisht. Po pse Turqia? Turqisht, po shpjegoj këtë të libri. Dhe unë i thash, zot drejtor, me italisht kemi shumë, i për turqisht. Italisht me që ishe nga Vlora? Po. Dhe në atë grup ishte vajza Kristof Rashërit, Zana, klasë për mua, vajza Bujar Hoxhës në Vila, që janë bërkët fare. Në Vila Hoxha. Grupimi ka pasur një klasë. Gruan që mori Shaban Morati dashuria. Dashuri këmore ka pasur. Stefani që bërë për këthysje i gjusë turke, edhe një tjetër. 5 ata dhe 2 ushtarak, me konfront civile. Pedagog kishim Shaban Shollakun mbaruar studime dhe Sofje për turkologji. Pse u hap turqishtja, them të unë? Turqia si ishte do bizbulimi. Në vitin 1972,
Oficerat tanë zbulimit të veshur me petku diplomatik në Ankara dhe në Istanbul u arrestuan. Sepse zbulimi turk kishte vërtetuar se këta kishte rekrutuar me origjinë shqiptare dhe kërkonin vendkomandat amerikane që po sistemoheshin në Turqi dhe kërkonin të dhëna për disa kuadro madhore turke, ushtargjeran që i bënin pjesë të tyre. Dhe arrestuan... Si zbuluan? Agentura turke, i di që hapa sa ventarin, ashtu në ndihjë ku do në që do kujtese ma shumë, dhe kryetari shoqatës turko-shqiptare në Ankara, janë 3 faqe në gazetë fare, gjë u pushkatua, si agent i Shqipërisë. Si agent i Shqipërisë? Je kështë, themë aty. Po, e kam lexuar, po. Ndërsa 2 të tjerë u dërmuar nga 6 vjetë. Kështu që në të kuadrë, duke qenë se neve atje për në digjeshin, doli urgjente që të përgatitë që kuadrë të ri të zbulimit në gjuhë turke dhe në shuan Universitetin Turk. Dhe ajo mua më bëri që u të vazhdojë pas e mërë për diplomacinë ushtarake, si ata shohë ushtarake pari Shqipërisë Turqie. Jo, tani, ti ke qenë bas në 10 aty aprill, rrim këtu njërë. Tani, a kishe në një arsye të veçantë që të beshe pjesë e zbulimit, se ti ke shërbyer si bie gati 20 vjet për regjimin komunist, nga 72 deri në 90. Po. Kishe në një arsye të veçantë dhe mendove mirë këtë që ishe përballë rrezikut? Kur rri vetëm edhe me ndonjëherë bisedoj, ndonjëherë kaloj dhe morrnisa këtu në trup. Jo se janë frikatsak, se s'ka që frikatsak kur. Në Këshillin e Mbrojtjes të vitin 1975 dhjetor, diskutoi problemi që thash paron për hapjen e zbulimit strategjik mbrapa 10 armikut. Dhe komandanti i përgjithshëm Enver Hoxha thotë, duhet mendojmë mirë sepse bën kërcënim të rrezikshëm. Arrestimi i tyre jo vetëm ata si persona, por do të shojnë edhe neve pasojë të mëdha. Po? Ministri mbrojtje erdhi Mehmet Shehu. Dhe drejtori i zbulimit ushtarak Kerem Osmani i çon platformën e hapjes këtij shërbimi. Po? Aja çoi e thot librin e Kerem Osmanit, ja hodhi mbi tavolinë dosjen kështu, nuk bësh shaka pa me këto punë tha. Dhe Kerem Osmani u kthye mbrapa zyrë, nuk e pranoi. Mas 5 ditësh libri i tij, po të Kerem Osmani, e thret me Shehu, bie me dosjen prapë thotë. Ki qonë dosjen. E bisadova me komandantin, po duhet shumë kujdes i madh. Do të verifikoni shumë mirë këto kuadro dhe veçanërisht familjet e tyre, sepse agenturat e huaja mund të rekrutojnë. Është dokument. Dhe në këtë kuadrë u zgjoth nipi Mehmet Shehut, djali Kushirit parë, djali konsullit përgjithshëm në Istanbul, i zbulimit politik, edhe unë. 3 kuadrët e parë që kishin bërë gjithë shkollat. Dhe kur fillua ty, në 72-shin fillua ti ishte pjesë e zbulimit? Ne kemi jo ishe i zbulimit unë. Po të vija në zbulimin e jashtëm. Po pra, cilin vit fillua ty? Në zbulimin e jashtëm, jashtë shtetit kanë filluar prill 1979. 79. Dhe kanë mbaruar prill 1988, 9 vjet. 9 vjet. Ku shkuat ju? Ku e kishit veprimtarinë tuaj? Objekti i kësaj detyre ishte që neve të lëviznin në Mesdhe dhe në detin e Zi, veçanërisht për të ndjekur veprimtarinë e forcave të armatosur për shërbim të zbulimit, forcës detare dhe ajrore, dhe kërcënimi që i vjen në Shqipërisë, dhe shënimi i Rrogjës kështu. Po? Dua njoftim 20 orë para. Dhe ishin pajisura me transmetim sekret, me radio, dhe zhvilloshin në këto rrugë. Zbulimi agentur elektronik. Që në atë kohë? U morë në Kinë. U morë në Kinë, aparatur? Kaq. Kaq, është sekret dhe kjo? E cila merrte komplet lëvizjet. Lëvizjen në gjithë portet, nga Spliti në Rijeka, nga Venecia Messina, nga Messina në Napoli, në Marseille të Francës dhe kryesorja Malta, La Valletta. Zyrtarisht, çfarë ishit ju, do të formalisht? Unë e mrosha me detyra ndryshme, kryesisht ekonomist. Ekonomist ku? Në ambasadë? Jo, me ato vende lëvizje. Unë isha në lëvizje si në ambasadë. Ti ishe vetëm lëvizje, ishe biznesmen? Dhe lëvizje, dhe pasaj Greqinë. Nga Korinthi, Suda, Mezeu. 9 vjetë? Balqiku, ku vinë dhe flota ruse nga Sevastopoli, dhe Varna, që kam shpëtuar në qime pa arrestuar,
Konstanca dhe Danubi, ku në krahun e Danubit ishte komplet flotat ruse që kishin probleme. Dhe Rumania ishte bërë si pjesa ime e theja. Jo, ma trego këtë pjesën e Bullgarisë që doni të arrestoni. Po. Ishte 3 janar 1982. Varna është qytet i bukur, jeshil. Dhe ata hanë mish shumë dhe pinë vera. Dhe Polivizja. Aty dhe mbrapa kisha ato që ishe me mua. Dhe duke afrotu fare, kuptova shumë mirë që ishte 2 civila, po që më ndiknin. Përgatitja e madhe e fushës zbulimi dhe eksperienca më kështë detyruar që të mos maja silolaps Polivizja, jo më në dokumente cila mua ta përdorin ata që mua të më qonë në atë fare. Para, absolutisht. Kishe pasaport diplomatike? Po, absolutisht asgjë. Dhe ata bën ato alternativa që mua të fare, dhe me dokumente fare dhe u detyruan që mua vetëm nuk shkela në Bullgari. Nuk shkela në Bullgari? Po mas në 10 s'ke vajtu? Jo, s'ka vajtu Bullgari. S'ke vajtu Bullgari fare? Je kështu non grata atje? S'ka vajtu Bullgari. Po tani një pyetje kam unë, tani ti duke pasur pasaport diplomatike të Shqipërisë, ti si u paraqitesh atyre? Ç'a ishe ti? Diplomat në Ministrinë e Punës të Jashtme të Shqipërisë. Po i bie me zdheut rreth rrotu? Nuk kam lënë se pa vajtur. Po si e përjetoi këtë? Jam shumë kurioz, një agent sekret me detyra kaq madhore. Si menaxhoi emocionet, si menaxhoi frikën, si menaxhoi ore familjet, ç'a jetë bëje? Natyrisht që shokët e mi në Maqedoni dhe në Malezi që kam qenë kohët e fundit, shteti ka vendosur në periferit qyteteve me një vilë dyqashe dhe me Baqe dhe me Roje. Po? Nësa në Shqipëri zdo dhe i fara njëri për neve, nuk ka rësi emri im. Unë them për shtetin shqiptar, se për asë kemi shteteve. Unë flas tani me juve dhe natyrisht ju ndijej ato... është bërë një veprimtari jashtëzakonshme dhe për rekrutuar. Viheshin para në dispozicion që sidomos të martë si njerë. Kanë bërë tentativa për të rekrutuar shqipimet e huaj. Kjo ka qenur edhe veprimtarinë e inteligjencës ushtarake në këtë fushë, po dhe ku kam qenë diplomat në Ankara. Shumë i fuqishme. Sepse unë isha në atashe ushtarake para Shqipërisë në kohën e luftës së Shqipërisë. Unë s'bëra jetë diplomatë, u isha në luftë. Se Turqia u kthye mbrojtje e Shqipërisë, dhe u menaxhoja gjithçka. Në 97, në 98 luftën e Kosovës, po keni parasysh juve. Shpunonte serbi, francezi, po Maqedonasi. Kush ju ka ofruar? Po Maqedonasi, anti-shqiptar të rëbuar. Kupton apo jo? Pra, sikur të shikoni mungesë karakteri që të masi pulset, ishte 2 rrugë. Femrat dhe parat. Nuk u tundove asnjëherë? Shumë gjëra i din bashortja dhe njerëz të fare, po përsëris femrat dhe parat. Nuk u tunduat asnjëherë? Asnjëherë. Pse? Prandaj unë jam i vetmi që nga zbulu strategjik në periudhën e sistemit socialist, vazhdova diplomacinë ushtarake në ndryshim sistemit. U jam i vetmi. Je i vetmi, ja? I vetmi. Dhe kur ka thirrë Berisha mua, me Safet Xhulalin për të më emëruar, shkurtimisht më zuri në gojë 2 probleme. Edhe pse ka qenë antar i Partisë Punë Shqipërisë, tha Berisha. Me qëtësi, atë krau të ishte Adem Shobani, shef shtabi. Mandej ishe këshilltar dhe shef shtabi, njëte nga afër, aje propozoi, edhe pse ka qenë zbulim strategjik i shtetit, duke të vlerësuar, do të emërojmë shefin e degës bashkëpunimi Shqipëri, Turqi dhe përgjithësisht gjithë turke në kabinetin e ministrit mbrojtjes Safet Xhulali. Safeti vinte nga Peshkopia, bëjmë çfarë mund drejtonte. Unë sa kisha marrë Akademinë Istanbul, si jam i parë marrë Akademinë Istanbulun. Dhe u ktheva, po ama isha shumë i lodhur, kisha menduar largohesha. Isha shumë i lodhur. Shqipëria po digjej. Isha shumë i ri. Po Shqipëria po digjej. Çmë shuboti, nuk erdhi demokracia në Shqipëri në rrugë demokratike me debat, me alternativa. Erdhi me luftë, me shkatërrime. Pra vet ardhja e ndryshimit të sistemit në Shqipëri nuk ka në rrugë demokratike, nuk ka në rrugë njerëzore, nuk ka në rrugë intelektuale. Po vranë ose optuan. Jugoslavia Shqipëri pa unë detyrimisht nuk e shkoj gjeve të time. Dhe i thash me qetësi. U jam krenar për të dy ato që thatë juve.
sepse para ishin njerëz vëndeshëm, dhe e dyta, unë i kam shërbyer me jetë sigurisë dhe mërtis kombëtar të dheut. Nëse do punoni me mua në mënyrë barabartë, reciproke, mund vazhdojnë të kundërt, ja pra do të shtu unë. Qa tha Berisha? Dhe atë më shëbani vërdojnë këtu. Atë më shëbani vërdojnë këtu muajtë, ja Berisha shtu. Dhe doli e mërimi fillova. Pasaje, do e mëroshin 3 atashet ushtrak të parja shtetit. Dhjetor, 1904. Ilia Vashu, shëvishtaj për jishëm. E mërot, përfajsus joni parë, partitet parët Bruxelles, 3 parët, në Amerikë, kolonel Halil Kraja, shefi kabinetit e ministrë mbrojtjes, erë Turqia. Të Turqia, ku dhe mërojmë? Ilia Vashu, hajro lime, të kejmë të afit, jo, të zhurnali. Më duhet ministriu, kam shumë do mëzdoshmë. Pse? Se partia që dhe jeme a didonde, dhe jeme të shkanë qenur. Agim Baruti, general, Aslan Bushati, që u akuzua për lëndë kimike, kolonel, futur njëzë, bësha të shërit, bësha, s'kam kërë dhe të shëmshtarak. S'kam kërë, s'kur dhe të raunë. Dhe aty Berisha të nasim njërë, thotë. Turqia për neve shumë rëndësishme, ai ka dhënë prova, ai atë shëmshtarak, ai më më dhërët fere. Prandaj kemë lësuar Berishën, se kemi qenë një emision bashkë. Da, po të kishe qenë, të kishe hejt dorë nga... Edhe, unë tjetër punë, dhe fillova tjetër punë. Pra këto janë shkaqet e vazhdimësisë time, por